Pasdites së shtunës është zhvilluar takimi javës së 14 midis Teuta Basket dhe Tiranës i vlefshëm për kampionatin kombëtar të basketbollit për meshkuj. Ndeshja ishte caktuar të luajë në ambientet e Pallatit të Sportit Ramazan Njala, por për arsye teknike, pasi ishte dëmtuar njëra nga tabelat, me marrëveshje me ekipin e Tiranës, u zhvillua në Pallatin e Sportit Faria Oti në orën 19:00. Ndeshja u karakterizua nga rivaliteti plot, por Teuta, fal frymës së grupit dhe rivalitetit të lartë të lojtarëve që disponon, kryesoi gjatë gjithë kohës duke fituar me rezultatin 3 shifror 16 me 98 pik. Vlen të theksohet se Tirana është një ekip me lojtar 100% shqiptar dhe paraqitet me dinjitet në kampionatin kombëtar në Super League. Teuta përshëndet ekipin e Tiranës për lojën dinjitoze dhe i uron rrugë të mbarë në përgatitjen e sa më shumë sportistëve shqiptar në aktivitetet kombëtare dhe ndërkombëtare. Stafi i televizionit Adrianet i uron Teuta Basket, që për hir të së vërtetës po vjen gjithmonë rritje, suksese në rrugën drejt trofeut.